أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Vllazër të dashur, xhamat të pranishëm, sonte është mëngjesi I fundit në këtë Ramazan. Sot jemi 19 Ramazan, viti 1446, 19 mars viti 2025. Nata 20 e Ramazanit. Edhe mëngjesi I fundit, një çaj me hoxhën, që e mbajmë tash disa vjet pas namazit të Taravis, duke paraqitur para jush disa pjesë nga Kurani. Ajete qofshin apo sure. Këtë vit u parapa nga Këshilli I Davetit në krye me doktor Metush Mehmedin që të elaborohen, që të sqarohen disa sure nga gjuzi amme, gjuzi I fundit I Kuranit. Sure të cilat shumica prej nesh I din përmendsh dhe I lexojnë ato në namazet e tyre. Sot radhën e kemi edhe e përfundojmë edhe rastësi e bukur edhe këndshme, ose kaderi I Allahut I bukur edhe I urtë, që këto mejliset përfundohen me surën An-Nasr. Sura e An-Nasr nuk është sure mekase, megjithse të gjitha suret e mëhershme kanë qenë sure mekase përveç kësaj sure, kjo është medinase, bile më shpej sureve të fundit që I ka zbrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ku Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Pasi që themi Bismillahirrahmanirrahim, kur të vjen ndihma e Allahut dhe fitoria dhe çlirimi, atëra do shohësh se si njerëzit futen në fe grupe, turma. Atëra lavdro dhe falëndro Zotin tan, e kërko falje prej Tij, e do e gjesh atë një pendim pranues I madh. Për kjo është përkthimi I surës Nasr, përkthimi tekstual I kësaj sure. Emrat e kësaj sure, ulemat në tefsirin e Kur'anit kanë treguar disa emra të kësaj sure. Ajo që gjithë ne e njohim është sura e Nasr. Edhe këtu mendoj se ja vlen mundal një pjesë e madhe e besimtarëve nuk I din emrat e sureve të Kur'anit. Për shembull, me I thonë sura Al-Fatiha, shumica nuk e kuptojnë. Me thonë Elhamdulillahin e kuptojnë. Megjithse edhe Elhamdulillah është pe emrave që kanë përmend ulemat. Ama Al-Fatiha ka ardhur me argument fetar. Edhe sura An-Nasr është me argument fetar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend sura An-Nasr. Thojnë ulemat, domethënë tawqifia, sam'ia, me emërtim nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shembull surës Kul Huwallahit, shumica prej neve nuk ja din emrin. Thojnë Kul Huwallahi. Megjithëse sura Al-Ikhlas, sura e sinqeritetit. Për shembull Allahu la ilaha illa hu. Për shembull përpara të na xhamati kanë thënë Allahu la. Edhe Allahu la ja është gabim se Allahu la s'ka zot I vjen. Është ajetul kursi. Ajeti I kursis, ajetin që përmendet kursia wasja samawati wal ard, që është e gjerë sa qiejtë dhe toka. Andaj është mirë që na për shembull për detyrave shtëpiake vetvetes t'ia bëjmë që t'i mësojmë emrat e sureve që I përdorim. Për shembull kur El Kafiruni, si e ka emrin? Për shembull sura El Kafirun, shembull. Tabet Yadaya, si e ka emrin? Surat Masad. E kështu me radhë. Në Kur'an edhe në arabisht edhe në përkthim, në fillimin e çdo surës është emri I surës. Është mirë të mësojmë emrat që ta dim ma lehtë për cilën sure flitet. Andaj quhet sura An-Nasr, ulemat kanë thonë sepse kështu fillon kjo surë. Idha jaa nasrullah.
kur të vjen ndihma e Allahut. Emri tjetër që përmendet është idha jaa nasrullah. Këtë ajeti emën. Do thot edhe gjithashtu edhe kjo është sqarim për dietarëve, emën që kanë dhënë dietarët e tefsirit. Pse e kanë quajtur kështu? Për shkak se kështu fillon kjo sure. Emri i tretë është suratu Tawdia. Sura e Lam Tumirës. Sura e Lam Tumirës. Hadi kush mundet me ditë pse quhet sura e Lam Tumirës? Çka ka lidhje kjo punë me Lam Tumirës? Flet për ndihmën e Allahut, fitoren, hyrjen e njerëzve në Islam grupe, lavdrimin dhe falëndrimin e Allahut dhe kërkimin e falje për tij se Allahu është pendim pranuesi i madh. S'përmendu të vdekja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo mesele lidhet me një hadith. Përmend Imam Buhariu rahimahullahu taala dhe Imam Muslimi në disa të tyre nga Omeri ibn Khattabi nga Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, i cili thot: Omeri i biri i Khattabit radhiyallahu anhu e kishte zakon me mbledh burrat pleq sahabeve me xhlis. Edhe me i konsultu meselet, edhe ato fetare, po edhe ato shtetnore. Edhe në mejliset e burrave të mëdhej, e mirë ke në ato mejlise edhe Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu anhuma o kon djali i ri. Në hijrat i ka pas prafërsisht 13 vjet, domethënë i ka pas 25-6 vjet në atë kohë kur ka shti Hazreti Omerin në mejlis, o kon djali i ri. Ose më herët, domethënë mund të pas 22-3 vjet mi pas. Ato pleqt, ka 5-60 vjet, 70 vjet, kanë thonë pse përzin këtë rivin me neve. Kanë pas pagës edhe vërejtje. E një ditë për ditëve, kur kam mbledh Hazreti Omer radhiyallahu anhu ato pleqt, e ka thirrë edhe Abdullah ibn Abbasin në mejlis. Thot Ibn Abbasi, e kuptova se Omeri radhiyallahu anhu don mi kallëzu këtyre pleqve vlerën teme që e kam unë. Edhe në xhlis aty Omer radhiyallahu anhu e çeli meselen e kësaj sure. Tha bura, Allahu thot në Kur'an, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Hajde më kallzoni çka do të thonë kjo sure. Edhe tash folin pleq si zakonisht ata kanë përparësi. Thonë kjo është argument fetar se kur Allahu jep të mira besimtarve, ata duhet me falëndru Allahun, edhe duhet me kërku falje për ti për mangësit, sepse Allahu zakonisht e pagun njerin për punët e mira ma shumë sa që meriton ai. Edhe andaj për mangësit që i ka njerin me kërku falje. Dhe të mam rregull. Thot Imam Ibn Kathir rahimahullahu taala, edhe kjo është kuptim i mirë dhe i sakt. Kjo është domosdoshmë kur vjen ndihma Allahu dhe fitoria dhe çlirimi, ai të hinë njerëzit në fe, grupe, domosdoshmë sukses. Në këtë sukses ti madhna dhe falëndro Allahun dhe kërko falje për mangësitë e tuaja. Kjo është edukata e muslimanit që vazhdimisht kur Allahu jep suksese, ai me madhnu dhe falëndro Allahun dhe me kërku falje dhe mangësi për mangësitë e veta. Tamam. Tha Omer ibn Khattabi radhiyallahu anhu, Ibn Abbasit, hajde tha ti më i ri që je këtë mëngjes, na ka zot ti çka do të thonë. Kjo sura. Tha Ibn Abbas radhiyallahu anhu, tha Allahu i madhreshëm, sikur se don mi thon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, o Muhammed, ti e sose amanetin tan. E plotsove obligimin tan. Edhe kjo është isharet se masi e ke sos amanetin dhe obligimin, bënu gati me ecë në tona, me shku në ahiret. E tha Omer radhiyallahu e sakt. E sakt. Në veç Omer radhiyallahu dhe Ibn Abbasi kishin kuptuar nga kjo sure se kjo është paralajmërim për lamtumirën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe ulemat e kanë quajtur këtë sure e lamtumirës, sepse është isharet se do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mas kësaj do thot ka me kalu nga kjo botë në ahiret. Tregon Aisha radhiyallahu anha se kjo sure kur ka zbrit, do thot mas kësaj sure ka ardhur Fatima radhiyallahu anha te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe në atë moment
i ka tërgu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Fatimes radhiyallahu anha se shumë shpejt unë kam me shku për në ahiret. Edhe ka kajt Fatime radhiyallahu anha, ne dini e kemi tërgu shpesh edhe për të pame. E pasi ka tërgu edhe një sen dytë ka qesh, e ku ka dalë pi dhomës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kanë pyet besimtarët çka ishte lajmi i parë që qajte dhe çka ishte lajmi i dytë që qeshe, tha i pari ishte se shumë shpejt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka me kalu në ahiret. E pse qeshe? Më tha se i pari që do vish mas je ti. E u gëzova që ka me shku bashkë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. No, e kam tregu në shpeshele, neve me na thonë dikush se shumë shpejt kime ardhë në ahiret, na nuk qeshim. Na kishim i kajt ma shumë me dytën se me të parën. Se na tutmi me tek. Ama besimtarët e vërtet nuk i tuten vdekjes. Pse? Sepse ajo që i pret të Allah është më e madhe dhe më e mirë se ajo që e gjen njerin këtë botë. Andaj thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Allahu i dha mundësi robit ti me zgjedh mes dunjas dhe ahiretit. E robi ti e zgjodhi ahiretin. Thënë sahabët e kishte qëllim për vetën e tij. Ati Allah ja dha mundësinë, a do me vazhdu hala me jetu? Apo do me shku atje? E Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e zgjodhi me shku në ahiret. Se atje është më mirë për çdo besimtar se sa në këtë dynjë. Normalisht kjo nuk është thirrje për me bëu vetvrasje, zoti mos e boftë, as me shkutu imrin vetvetes, po duhet me kuptu njeri që mos më mashlu me dynjan, edhe mos me mendu se të mirat e dynjas çka i ka dikush, si ka kurkush, ose se nimri kurkush. Se kjo dynja, si ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, te Allahu nuk ka vlerë asa një kraj mushkonjës. Edhe kjo dynja, karshit mirave Zotit, është sa një gisht ujë me marrë në detin në oqean. Që ka që? Pitë mirave Zotit, ato tjetë janë që ja ka përgatitur Allahu besimtarit në ahiret. Edhe emri i katërt i kësaj sure është sura Al-Fath, sura e çlirimit. Pse Fath? Sepse përmendet në ajetin e parë, idha jaa nasrullahi wal fath. Kur vjen ndihma e Allahut dhe fitoreja. Ulemat kanë thonë e ka qëllimin, dy qëllime kryesore. E para është çlirimi i Mekës, që ka ndodhur vitin e 8 të Hijretit, apo çlirimin e shumë vendeve brenda gadishut arabik para se me vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kemi këtu edhe disa informata bazike në lidhje me, do të thamë në është sure Medinase, i ka 3 ajete, është e 110 me rend në mushaf dhe është e 114 me zbritje. Domethënë sura e fundit me zbritje. Tash dikush mund të më thonë hoxha, si e fundit? Na e dina se ajeti i fundit nuk është kjo. Cili është ajeti i fundit që ka zbrit? Që ka zbrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Keni frikë Allahun ditën kur do ktheheni te Allah. E tash ky është ajeti i fundit. A kjo është sura e fundit, domethënë kjo si tërësi është e fundit e zbritur. Asja ajet është ky ajet që sura Bakara ka ulema thonë edhe ajete tjera, po mendimi më i saktë është që ky ajet domethënë wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, keni frikë ditën kur do ktheheni te Allahu dhul xhelal. Edhe kjo ka të bënë me ahiretin, sepse u përfundu domethënë misioni, tash mendojmë për ahiretin. Pra 110 është mushaf, 114 është me zbritje, është e fundit që i ka zbrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Objektivat kryesore të kësaj sure, cilët janë, domethënë ulemat e tefsirit kanë treguar dhe kanë rezimuar faktikisht objektivat e kësaj sure në këtë. E para, se fundi i angazhimit në shërbimin e islamit është triumfi i islamit. Këtë mundet tona që na i japim, ato do të përfundojnë me fitore inshallah taala. E kjo është myshdje për hoxhallarët, për davetxhit. Mundi që e jep, talebet që i mëson, derset që i man, namazet që i fal, këshillat që i jep, hutbet që i man, postimet që i bën, shkrimet që i bën, pajtimet që i bën, vizitat që i bën, krejt çka bën. Shpesh herë i ndodh hoxhës, edhe xhamatliut, edhe davetxhiut, me thonë valla, u mundum, punum, po kur gjo, s'ka pi kësaj pune.
na i themi, kjo është e vërtet. Kjo është e saktë. Çka do që bëjmë na, ajo një ditë ka më dhënë efektin e vet. Argument më i madh për këtë, nuk po shkojmë në historinë islame. Po shkojmë para 60 vjetëve. Fillimin e komunizmit të na. Ato xhallar që kanë met, ju e dini, domthon 50-tave kur fillon komunizmi me marr pushtetin në shoqëri, edhe me imponu ateizmin, o xhallarët e mirë, ja i burgos, ja i vret. Edhe ngelen talebet e tyre. Ja dikush e praktikis vendin për hijrat. Mbeten talebet e tyre. Domthon, jo aq të ditur sikur sa xhallarët e vet. Tash ata kur s'kan shumë dituri, nuk kanë edhe mekanizma bindse për xhamatin. Mirë po ata kanë punue me atë që kanë pas. Imamllëkut i kanë bote vam, edhe talebet i kanë mësu ku i kanë leju, sepse në do vende ka pas, do të kufizime mat egra, dikun ka pas pak qetësi, po xhallarët e vjetër, po flas vitet 50-ta, 60-ta, kanë mësu talebet. Nëse i kalon xhamin, xhami. Mekteb, po si kalon xhamin mekteb, na për shtëpia. Kanë shkuar me xhlise sikur se jemi mbledh na sot kështu. Edhe xhallarët, nëse më bë mohabet për tefsir, pa ka mësu xhamatit shartet e abdestit, kushtet e abdestit, kushtet e namazit, kushtet e guslet, diturit informatat bazike mbi islamin, ilmi halin që quhet sot, domethënë. Ja ka mësu shkronjat e Kur'anit, ja ka mësu surrat e fundit nga Kur'ani, e kanë përgatit besimtarin që ai dije mu fal edhe me i kry obligimet karshi Allahut xhallahu. Tash ata për shkak se dituria tyre ka qenë e vogël, mundësit kanë qenë kufizume, ata kanë mujtë me mendue, se valla najna të e bo një punë, po ku me dit, a ka me met do një musliman këtune. Më një anë, mundësit e kufizume, në anë tjetër, mundësia për emigrim, për braktisje këtyre vendeve dhe ikja Turqi e madhe. Shteti e ka sponsorizu, e ka ndihmu emigrimin e muslimanëve për Ballkanit me shkun Turqi, sidomos. Ka pas marrëveshje, domethënë, kohën e Ismet Enonit, domethënë, me Titon, ka pas marrëveshje Jugosllavia me Turqinë për me boshatisjen e Ballkanit për muslimanëve. Edhe bosnjakët, edhe shqiptarët. Edhe pra shkak domon kemi na sot kallabllok shqiptar në Turqi edhe bosnjak gjithashtu. Edhe ata kanë pas drejt me mendu se Islami këtu në kur viti 70, 80 ka me met më musliman. Mirë, po jo që ka met Islami, po alhamdulillah në vitet 90, kur rapu shteti sistemi komunist, edhe u ndryshua sistemi edhe u dha mundësi për liri besimit, xhamiat u mbushën, po edhe u shtun, po edhe xhamati alhamdulillah u shtu, edhe xhallarët u shtun, edhe daveti u shtu, që është argumenti më i madh praktik konkret për vendeve tona se Islami, kush e shërben Islamin, kush punon për Islamin, ka me nëse se mrin ai vet gjallë të kon, Islami ka me ecë përpara. Andaj o vllazni, o xhamat, o besimtar, ju them, unë si hoç, edhe ti si xhamat, nëse na punojmë për këtë Islam, nëse na e shërbejmë këtë fe, ka me triumfu këtë fe. Ka me triumfu dhe na kena me konë hisedar në fitorën e kësaj fe. Edhe një send po du me ashtu kësaj. Po na nëse s'punojmë për Islamin, e se dimojmë Islamin, Islami s'ka me vdek, Islami s'ka me dështu. Ai përse i ka me triumfu, ama s'triumfon këtu të na. Se na nuk e shërbejmë Islamin dhe na nuk e duam Islamin, Allahu e merr prej te ne, edhe e çon atje ku e dojnë. Edhe atje ka me fitu. Edhe momentet caktuar në historinë islame, popujt jo arab e kanë shërby Islamin dhe i kanë sjell fitore Islamit më shumë se popujt arab. Shembull, khilafeti Emevit o kon puro arab. Edhe khilafeti Abbasit o kon puro arab. Amma khilafeti Seljuk edhe Osmanli s'ka qenë arab. Mirë po, ose për shembull ai në Andaluzi edhe pse ka qenë nga perandoria Emevite ka shku, ka qenë çlirimi i Andaluzis, por shërbimin që kanë bërë Islamit ka pas edhe Andaluzian, banor të Gadishullit Pirinej, Gadishullit më spanjoll, e portugez, që janë bërë musliman, ata kanë shërby Islamin, megjithëse se kanë marrë pi arabëve. Edhe e dim historinë e perandorisë islame në Andaluzi.
Kështu që ka periudha që edhe sot, për shembull, dietarë të mëdhej që kanë shërby Islamin janë jo arab. Si rasti i muhadithave të shekullit, dietarët kryesor të hadithit në shekullin 15 hijretit janë qenë shqiptar. E rrotullon në punë e dijes, edhe shërbimit të Islamit. Andaj nëse na e duam Islamin, dhe jemi të bindur se Islami është fe e vërtet dhe ja vlen na me jetu si musliman edhe me sakrifiku për këtë fe, atër Islami ka me metu të na. Prej rrethonave që i shohim na dhe zhvillimit brenda umetit islam të na shqiptarët, e shohim se elhamdulillah signalet janë pozitive. Numri i xhallarëve është rrit mjaftueshëm, xhamati shtohet vazhdimisht, xhamiat shtohen vazhdimisht, vetdia fetare ngritet, edhe presioni shtohet. E shtimi i presionit është argument se domthon Islami zhvillohet në vendet tona sipas politikave që nuk pajtohen me to ata që sundojnë botën sot. Edhe andaj bëjmë presione që jo me narë se me narë se në narin, po s'paku me ngardarsu procesin. E normalisht sulme që i bën Islamit hoxhallarëve, po flas te na shqiptarët e kanë këtë qëllim, e para, dhe e dyta, përçarjet që u gëzohen dhe i nxisin dhe i ndihmojnë armiqtë e Islamit brenda muslimanëve. Edhe andaj muslimanët duhet të pas parasysh dy gjëra kryesore. E para, duhet me kuptu mirë fen, edhe me jetu me zbatu sinqerisht fen, kjo është e para. Dhe e dyta, me çdo kush duhet me rujt unitetin brenda muslimanëve dhe ti bashkë rendisin veprimet e veta. Domthon nuk mundemi na mu bë një, ama s'kena nevojë na me u armiqsu mes vete. Sepse në mejdan ka vend për gjithë, nëse unë e bëj një punë, ti e bën tjetrën. Nëse ti e bën dytën, ai e bën tretën. Nëse ai e bën tretën, tjetri e bën katërtën, ka vend për gjithë. S'kemi nevojë na me konkuru njëri tjetrin, njëjtin mejdan. Po kemi nevojë na me plotësu njëri tjetrin. Për shembull, nëse unë mbaj ders në tefsir, ti mbaj ders në hadith. Nëse ti mban ders në hadith, ai në të mbajnë ders në akide. Nëse ai mban ders në akide, ai në të mbajnë ders në histori islame. Nëse ai mban ders në histori islame, ai në të mbajnë ders në fik. Nëse ti mban ders fik, ai në të mbajnë ders usul i fik, për shembull. Se ti punon me burra, ai të punojë me fëmijë. Nëse dikush punon domethën me tri, që të punon me pleq. Me tan ka sa dush. Andaj kjo është shumë e rëndësishme me kuptu, që na duhet me kuptu fen mirë, me burimet e veta Kur'an dhe Sunet, me kuptu Kur'an dhe Sunet sipas kuptimit të brezave të artë të Islamit që quhen as-salafus salih, me qenë sinqert në këtë fe, me zbatue praktikisht dhe parimisht këtë fe për me ngritë veten te Allahu Dhul Xhelal, pastaj me pas zemërgjërsi ndaj vllaznive të tjerë. Do bisedojmë, do debatojmë, do i përplasim mendimet, do kundërshtohemi teoretikisht, ama vllaznilluku do jetë më i madh se sa mosmarrveshjet tona. Ajo që na bashkon do jetë më e madhe se ajo që na ndon. Edhe logjika e shëndosh, edhe praktike, edhe fetare, duhet me mësu mu si hoxha dhe ty si xhamat, se përderisa pikat që na ndojnë janë më pak se pikat që na bashkojnë, na kur nuk duhet me prish unitetin mes neve. Edhe kjo është rregull shumë i qartë, shumë i qartë dhe shumë i thjeshtë. Përderisa pikat që na ndojnë janë më pak se pikat që na bashkojnë, atëherë pse na duhet me u përça mes veti. Gjithashtu prej objektivave të kësaj sure është se në momentin që Allahu i gëzon muslimanët me fitore, atëherë besimtarët duhet vazhdimisht me falëndru Allahun dhe mos me u habit, edhe me u mahnit, edhe me pas vetë pëlqim. Por vazhdimisht me kuptu se kjo është me ndihmën e Allahut dhe suksesin që jep Allah. Kjo shumë është më rëndësishme me kuptu. Andaj Allahu Dhul Xhelal i tha Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, "Fasabbih bihamdi rabbika." Ti madhno dhe falëndro Zotin tan. Gabimi më i madh është kur një hoxh e shef kallabllëkin e xhamatit në xhami, thot, "A shef unë?" Aha, sa xhamat. Kjo është gabim. Se xhamati nuk është produkti joti.
ti ke bë punën, ti ke dhënë mundin, Allahu e ka dhënë bereqetin. Si ai mjeku që themi na, a ka drejt me dhënë mjeku të shërova une? I themi jo. Unë të dhash terapin, të caktova diagnozën, të dhash terapin. Ama shërimin, Allahu të jep. Edhe na themi, unë e bona sebepi, unë e përgatita dersin, unë e majta fjalimin, Allahu e dha bereqetin. Edhe kjo është prej hileve dhe kurthave që shejtani i mallkum ja bën hoxhallarëve. Mi mashtru ata më thonë këshira, unë, sa kam gjemot. E në momentin që thot muslimoni kështu, e hub ndihmën dhe përkrahjen e Allahut. Se Allahu çka po thot, kur vjen ndihma e Allahut dhe shërimi, ti madhnoje dhe falënderoje Allahun. Madhnoje dhe falënderoje Allahun sepse kjo ndihmë dhe fitoret ka ardhur prej atij. E është një element tjetër që mas ne kam wastaghfirhu, e ti për vetën kjo është për suksesin që ka dhënë Allahu. Atë madhnoje, atë falënderoje. E për vetën punën tonë kërko falje te Allah. Pse se puna jote ka mangësi, puna jote ka dobësi, puna jote ka boshllëqe, puna jote ka që dhe me vrima të zeza, që ndoshta dikush nuk i shef, ama Rabbul Alamin i shef. Ndoshta xhamati si shef, po ti e tim për vetës tonë më mirë. Edhe andaj, kjo sura është edukim, jo vetëm për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, por edhe për hoxhallarët. E për davegjit. Çdo herë kur qofsh se një punë që ti e ke nis ka dhënë bereqet, ka pas sukses, thuaj elhamdulillah Allahut. Subhanallah, elhamdulillah për Allahun dhe astaghfirullah për veten. Allah më fal për mangësitë dhe gabimet e mia. Temat për cilat fol kjo sure janë, domethënë, 3, shërimi i Mekës, e para, e dyta, madhnimi i Allahut Dhu Xhelal dhe falëndrimi i tij, dhe e treta, afrimi i xhelit të tij. Këto janë 3 tema, 3 ajete, 3 tema, ajetet janë shkurta, ama përbërja është shumë. Shife, interesant shembull pranimi i Islamit turma në shumicën e tefsireve që kam lexuar brenda ditëve, nuk u kalon përshtypja dhe hoxhallarëve me analizu. Se me shërimin e Mekës, për një numri i atyre që kanë pranuar Islamin është enorm, shumë i madh. Ama ulemat si kanë dhënë rëndësinë të tefsir shumë kësaj pike. Se vëllazni se numri nuk është bazik në analizën kuranore. Se zakonisht shumica e hub edhe lidhen me Zotin, po edhe lidhen me detyrat dhe obligimet, se mbështeten në numër. Që e keni pa shembull edhe në shtëpi, familje, shembull një familje me pak antar. Ti mundohesh këtë punë të mirë. Edhe me mbajt familjen top, edhe me mbajt ekonomikisht mirë. Momentin që bosh me shumë evlat, edhe mundohesh me do punë, hajse filoni e bën, hajse filoni e bën, hajse kena boll njerëz që s'ka nevojë mu përpjek, jesin punë pa u bë. Numri në mungesë të menaxhimit të mirë, edhe në mungesë të kuptimit se na si individ duhet me rrit kualitetin ton. Jo më mbështet në numër kallaballok. Numri ka vlerë vetëm atëherë kur secili brenda këtij numri të madh ka cilëtetin e njëjtë, si më i miri për tyre. A keni qartë këtë rregull? Kur ka vlerë numri? Atëherë kur 1000 veta janë krejt janë në cilëtetin e më të mirit për aty me 1000-ve. Atëherë ka vlerë. Ama një është i mirë, 999 janë të këqij, ai numër s'ka vlerë. Andaj, me shërimin e Mekës, hynën në Islam shumica dërmuese arabëve, nga dishën arabik. Ama Islami i Ebu Bekrit, e Abdullah ibn Mesudit, e Ammarit, që ka pranuar Islamin në Mekë, e Khatijës radhiyallahu anha me xhmein. Imani këtyre, me imanin e këtyre është i njëjtë? Nuk është i njëjtë. Se imani këtyre ishte ai që e pranuan Islamin kohët më të vështira. Këta nuk e dinin çka ka më ndodhur me këta, as me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Se këta nuk e dinin a kanë me mri me jetu edhe nesër. Këta nuk e dinin a kanë me pas famë, pushtet e pasuri. O vllazni, çka është shumë më rëndësishme kuptu. Na duhet të qenë musliman
pa marrë parasysh ka ndodhë me neve nesër. A fitojmë ma hupim. Jo të bomi si kurse këta muslimanët e fundit që e pranojnë Islamin mas lëvimit Mekës, pse fituan muslimanët u bon musliman. Edhe kemi na këtu në Shkup, unë e kum pa njerëz me sytë e mi, që të afrohen përderisa mendoj se ti kemi uvoj i madh edhe i fortë. Momenti që të ki presion, ata largohen për ti. Në ai të afrohet, momenti që mendon se fiton diçka prej teje. Dhe të largohet momenti që mendon se do të rrezikohet nëse rin afër teje. Ai s'është xhamat. Muslimanët e vërtet i ndetën afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur rrezikohej jeta e tyre. Dhe kur erdhi momenti me i vjel frytet e fitores, as njerëz si ka shku menja ata me i vjel frytet e fitores. Përkundazi ata hala kanë met me atë ideologjin e shërbimit të Islamit. Për shembull, Ebu Bekri radiallahu si kanë ndet afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në momentin e fundit e t'i shkon menja, unë t'i ri nga të këti, se kur des ke, atë unë e bona mas ti, se jam shok i më i ngushtë i ti. Lexoni biografinë e Ebu Bekrit radiallahu anhu. Këtë momenti jetës ti, kur kusën e gjeni as një aludim për kësi elemente. Bile, momenti kur des pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri shkon për me zgjedh Omerin khalife, jo vetveten. A kuptoni? Çfarë sinqeriteti? Është mirë mi përmend këtë sende se njerëzit habiten nga ndër. Hoxha i rin bash dikujt se nesër mban diçka ti mos i fort, ma jep një pozitë. Xhamati rin nga të hoxhës se është i fortë se nesër tim ndihmon mua, ma sos në punë. Jo be Allah. Na duhet me nejt bashk për me shërby Islamin. Jo me përfitu për një tjetrit. E kjo është mesele shumë e rëndësishme që fatkeqësisht kur lexojmë Kur'anin neve se mendojmë, ama duhet me mendu Ebu Bekri, Omeri, Uthmani, Aliu, këtë sahabët si kanë pranuar Islamin herët. Askush, as se ka di që ka menduar me tonë të ardhmen, as që ka menduar nëse fitojnë Islami dhe muslimanët, ai ka më bë dikushi. Kur? Vazhdimisht ka thonë unë jam në shërbim të Islamit. E kjo është sinqeriteti i fesë. Andaj, ky ajet na jep këtë mesazh. Madhno Allahun dhe falëndero për suksesin dhe kërko falje për maksit të tuja, sepse nuk jeti kalorës i Islamit. Nuk jeti shkaku i vetëm i fitores e Islamit. Për në çdo aktivitet, çdo projekt ka me mija dhe dhjetra mija dhe qindra mija ushtarë të panjohur. Ata janë më të rëndësishëm se ata që janë përpara. Për shembull, na në zhvillimet shtetënore e shohim kryetarin e shtetit, e sheh kryeministrin, e sheh ministrin e punës së jashtme. Mirpo ata në mungesë të atyre 10.000 që janë pjesë e institucioneve shtetënore, ata kurrë s'më bëjnë vetë. Mos më kanë ata 10.000 që janë brenda atyre ministrive, kryeministri e në vende përkatëse. Kurrë sa. Pra çka te na edhe te Allahu, më me rëndësi ka dhe duhet me pas të na, të Allah ka gjithsesi, ai që punon e si dihet emni, ai është më i madh te Allah se ai që ndoshta punon më pak emni i dihet. Se ky që si dihet emni nuk ka hapësirë me hub sinqeritetin mes tyre faqësi. A ky që është në ball ka mundësi me hub punë të veta tu lavdru, e tu përmend puna e tij. E ai tu gëzu me këtë lavd që ja bën njerëzit atij. Si ndëlidhet kjo sure me surën paraprake? Sura Nasr vjen mas surës El-Kafirun, thënë ulemat, pasi që Allahi i madhërishëm e urdhënoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam surën El-Kafirun që të distancohet nga kafirat, la a'budu ma ta'budun. Unë nuk adhuroj atë që adhuroni ju. Wala antum a'biduna ma a'bud. As ju adhuroni që adhurojmë. Unë adhuroj Allahun vetëm, e nuk i adhuroj idhujt, 365 idhuj që i adhuroni ju, rreth e për qarqabës, po edhe ju, përderisa adhuroni idhuj, nuk i adhuroni Zotin tëm. Andaj, lekum dinukum waliya din. Ju e keni këtë fe idhujtare tuin, unë e kam fen që më ka dhënë Allahu xhelal, fen monoteiste.
Domthon i ndajmë dhën të dhë që themi na. Pasi që u distancu dhe u diferencu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej mushrikëve, Allahu dhul xhelal e shpërbleu atë duke ja zbrit këtë sure dhe duke i treguar domthon fitoren e qartë që ka Islami dhe se ky mund i tij, ky angazhim i tij, kjo lodhje dhe sakrificë nuk ka shku hoç, por do shtohet numri i besimtarëve dhe dominojë Islami në gadishën arabike. Kurse si lidhet fillimi i kësaj sure me fundin e kësaj sure, ulemat kanë thonë, filloi kjo sure me urdhrin që jep Allahu xhallahu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur të jep fitore dhe çlirim. Ajo është domethënë të madhnon Allahun dhe të falënderon atë, të kërkon falje prej tij dhe ta çvlerëson kontributin ose vlerën e tij personale. Mos mashtrohet se unë kam bërë diçka. Jo. Kjo është dhuratë për Allahut subhanahu wa taala dhe si e tillë duhet me u vlerësu. Disa porosi nga këto ajete, ka shumë porosi, po në disa për tyre dhe i përmendim. Thot Imam Ibn Kathir rahimahullahu taala në tefsirin e tij, sahabët që ishin në mejlisin e Omerit radhiyallahu anhu e përmendën se mas shërimit që Allahu ja jep besimtarëve, ne duhet ta falënderojmë Allahun dhe ta madhnojmë atë. Domethënë dhe se ky kuptim është një kuptim i saktë i mirë dhe kështu ka vepruar edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në përshkrimin e shërimit të Mekës tregohet në hadithe se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e shëroi Mekën hyni te shtëpia në një shtëpi aty në Mekë dhe i fali 8 rekate namaz. Dikush për ulemave ka thënë të janë 8 rekate namazit duha. Shumica ulemave thënë jo, këto janë 8 rekate të veçanta, quhen 8 rekatet e fitores, e fethit, salatul feth, ose salatul nasr, namazi i fitores ose namazi i ndihmës Zotit. Dhe sahabët e kanë përdorur këtë namaz kur kanë shiruar vende tjera, duke përcjell pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe andaj shumica ulema thonë këtu nuk janë 8 rekate namaz duha, se çat kohë ka ndodhur. Domthonë mes sabatit dhe drekës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka folur 8 rekate, dikush më ka thonë, masi edhe namazi duhas i ka 8 rekate, kjo është namaz duhas. Ulemat tjerë kanë thonë jo, kjo është namaz i veçantë i çlirimit. Edhe çdo herë që një komandant musliman e çliron një vend, është sunet dhe është mustahab me fal 8 rekate namaz për me falendruar Allahun subhanahu wa taala. Imam Abdulrahman as-Saadi rahimahullahu taala thot një meselë tjetër, thot zakonisht veprat e vlefshme që i bën besimtari duhet me i përfundu me istighfar, me kërkim falje. Kjo rregull në Islam është pak i paqartë për shumë njerëz. Pse unë kur të falna, në fund namazit bëj istighfar? Pse unë kur të bëj haxh, fund të haxhit bëj istighfar? Mos ku bë punë të keqe, punë të mirë. Ku fal namaz, ku bë haxh. Ulemat kanë thonë, çdo vepër që e bën njeriu i ka dy mundësi paksimi sevapi. E para, gabimin që mund të bën gjatë adhurimit. Për shembull namazin e fal mesë me fal katër, fal 3. Normalisht na kemi rregulla se si kompletohet ai gabim, si korrigjohet ai gabim. Me sevistëje për shembull, e bëjmë edhe çfarë me sevistëje. Mirë, por kjo është gabim. Mundësia e gabimit që e ka njeriu në ibadet, edhe mundësinë e korrigjimit. Kjo është një aspekt. Aspekti i dytë është mangësia në kualitetin e atij ibadetit. Për drejtë jemi në njerëz, edhe ti falësh, i fal 4 rekate, zgabon rekate, ama mendja se ki aty. E mendja ka shku. Edhe për këtë arsye ulemat kanë thonë, besimtari edhe kur e kryen një ibadet, megjithëse është ibadet i rëndësishëm si është namazi, në fund pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur jepte selam, gjatë assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, fjala e parë që thëke ishte astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Tërbek istighfar. Tash se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam më i miri njerëzimit
Më njëherë mas e jep ke selam për namaz, bën ke istikfar, kjo tregon se adhurimi më i mirë ose duaja më e mirë ose dhikri më i mirë që e bën besimtari mas namaz është istikfari. Pse? Për këtë arsye. Edhe kjo sure neve na e konfirmon një gjë të tillë. Se Allahu Dhu Xhelal i tha Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, "Idha jaa nasrullahi wal fath", kur vendim Allah dhe fitore shërimi. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, shem njerëz që hyn grupe, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innaka anta tawwab. Ti madhnon dhe falëndro Zotin dhe kërko falje për ti, do e gjesh atë shumë që pranon pendimin. Mesela e tretë, pse tha fasabbih bihamdika? Edhe madhne Zotin, edhe falëndroj atë. Ulemat kanë thonë, këtu janë dy detyra që i bën besimtar. E para, do thot e shfaq me fjalët e veta, subhanallahu kur themi, e shfaq bindjen e besimtarit se Allahu është i patmeta. Allahu, krijuesi i gjithësisë, dhe ai që e dha ndihmën dhe fitoren, ka asnjë tmet s'ka në veten e tij. Është i plot. S'ka mangësi. Edhe në momentin që ta jep fitoren e jep me diturinë e tij absolute. Me urtësinë e tij absolute. Atëherë kur e meriton tamam robi i tij. Kjo është domethënë raporti i njeriu me Allahun në lidhje me veten e tij, madhinë e tij subhanahu wa taala. Wa bihamdihi edhe falëndroje, kjo është pjesa e dytë e obligimit që ka robi ndaj këtij Zotit që s'ka mangësi. Me falëndru atë vazhdimisht për të gjitha të mirat që Allahu jep atij. Kjo është thotë gjithashtu është një element shumë i rëndësishëm që ulemat e kanë sqaruar, do të pse janë zgjedh. Edhe kjo ke akronim me thon, ta dy fjalë të përbashkëta njëra me tjetrën, përdoren shpesh Kur'an. Shoqërohen. Subhanallah edhe alhamdulillah. Edhe në dhikret e njohura domethën, madhnimi i Allahut dhe falëndrimi i tij shkojnë bashkë. Dhe mesela e tretë ose katër në këtë rast, pse tha Allahu wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Innahu kana tawwaba, pa të shtit, Allahu është ai që pranon pendimin. Pendim pranues. Tawwaba e ka një kuptim shtesë. Allahu është ai që shumë pranon pendimin për njerëzve. Për me tregu vëllazni se njeriu sa do që gabon jetën e tij, sa do që ka mangësi e dobësi, le t'i drejtohet Allahut vazhdimisht me tobë dhe istikfar, se Allahun do e gjen gatshëm me pranu istikfarin e tij dhe tobën e tij. Edhe Allahu Dhu Xhelal, sikur se e dini, ma shumë i gëzohet pendimit të robit se sa njeriu që është shkretir dhe hub devën e ushqimin dhe pijen e tij. Edhe bjerë në gjumë i dëshprum se ka me vazhdu jeta e tij në shkretir, e kur i del gjumi e gjen devën të kryja e tij. Sa gëzohet ky njeri? I erdh shpirti përsëri. Aq më tepër gëzohet Allahu me pendimin e robit të tij. Andaj kjo është gjithashtu prej komponenteve që kanë ulemat të tefsirit që jep shpresë të madhe besimtarit që kur ai mos me hub shpresën te Allahu Dhu Xhelal, sado që gabon, sado që ka mangësi, sado që i le pazore punë e xherë dhe të mira, vazhdimisht le të pendohet te Allahu dhe do gjen pendimin prej tij inshallah taala. Pa këto janë disa mesele, shkurtimisht se ka ala shumë gjëra të tjera me i thon në lidhje me surën An-Nasr. Allahu i madhreshëm u dhash fitore muslimanëve këto që janë ata. Fitoren e parë Allahu ja dhash muslimanëve ndaj vetes së tyre, ndaj egos, nefsit të tyre. E dyta Allahu Dhu Xhelal u dhash fitore muslimanëve ndaj shejtanit të vet. Secili ka shejtanin e vet. E treta Allahu i madhreshëm u dhash fitore muslimanëve ndaj munafikëve. Atyre që ja grin dhe u nërkam muslimanëve. Të shfaqen si musliman përpara, nga mas shpina, i godasin muslimant, e i tradhtojnë ata dhe i dëmtojnë ata. Dhe e katërta, Allahu ndihmon muslimanëve ndaj armiqve të dukshëm të Islamit, gjithë atyre që synojnë, planifikojnë, mendojnë dhe punojnë mi bo keq muslimanëve. Allah i ndihmon muslimanëve kudo që janë, sidomos në Shamin e bekum, në Sirinë, në Palestinë. Allahu Dhu Xhelal i shkatroft zullëmqarët sionistë që i bëjnë zullum muslimanëve në Palestinë. Allahu e shëroft Palestinën nga ata sionistë mallkum. Allahu i madhreshëm e pastroft Mesxhul Aksan
nga papastërtia e këtyre sionistëve. Allahu ndihmoft muslimanëve në Gaza. Allah i ruaj nga sherri i këtyre krijesave të këqija dhe të poshta të mallkuara që janë atje. Allahu i madhëshëm këtë sakrificë të madhe që ka dhënë ai populli i Gazës. Inshallah përfundon me një sukses të madh dhe fitore të madhe inshallah taala. Allah e shpërblet për vëmendje, alhamdulillahi rabbil alamin.